Ti çik marak Alban. Sukses dhe më faleminderit. Në dhomën e dëshirave. Oh no. Oh, dhoma dëshirë, oh, se do të del Se s'ma la ti çik tek e tek mër. E se po shkon tani, Alban. Gëzohem që jemi. Drejtësi, Zoti, suksese, fala shumë. Ju Edhe- mbar. Ishte kënaqësi. Suksese. Kalofsh mirë, gjithë Alban, mirë. pafshim Suksese. fala. Faleminderit. Qofse është Shijoni, shijoni. Do pim kafe se s'ban. Edhe po me të shumë çuna. Ajo kënaqësi. varet tu është me Se si ndonjë dalin këto dëshirë katër me ditë. ty në çdo kohë. Ha? Qeshni çik. Qa qeshim i çik pa hëm. Gjithë janë shumë. Ja mirë. maroj, në shyqyr zotit. Këtë fala shumë. Rrofsh. Kaltrina, Blerina, Danieli, Tisi, Kam madhe për Abea, gjithë. mami, Po e maj vetëm, babi. e kupton ti për shkakun gjë. Ja më burr me sportivitet apo kjo është eksperiencë Xhepi që e bukur takova. shumë. Edhe Jo, po s'kam asgjë gjë, po. kanë kap emocionet e garës. Pa, ja, po, emocioni i mbarimit s'kam. E më pse shijo, gara është e fortë, është e bukur është. E di, më e di, Jepi po. atë goditjen finale. Pse? Jam lodh shumë. u. Po s'ka fitore pa lodhje gjë. Po e di, më di. E kam bo atë që kam dashur të bo, kështu që jam momente kështu. Ja, vllai. Relax. Po jo, burr tani. Po e di sa nevojë kam për relax, nuk e ke iden. Jam S'ka lodh. relax, nuk kena Po, jam mosh për lodh. relax. ne. E di, e di, po jam lodh. S'kena mosh për relax. Po s'kena mosh, po aq na bajnë gjunjët. Po jo, më vllai, pse të bëj.